Në shej, si e shini qëndrimin që ka mbajtur sot zyrtari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit? Ne e konsiderojmë pozitiv, në më të anë ishë konstruktiv, pozitiv, një funksionar që po mundohet negocioj një situatë vështirë, që një. Kjo është që mund të themi sot për sot, në kjo dhe të mos i pare gjykojmë gjarjet që të ndodhin në tarë, nëse e shokë që janë bush gjithë gazetat e portalet, gjithë se kush pas orientimit vetë politik mundohet në tjerë përfitime, si me thënë të tatavsh, të shpjegoj pozicion në atyre në favor të këtidë, më favor të atyre, unë gjykoj që ishte një personaj i pa hanqëm, që janë diplomatët, majtë i gjendrim shumë pozitiv, sidomos, në raport me opozitën, me konsiderojmë, me falenderojmë nga në jonë. U dha, u hape dhe një dritare, sa do e votë, këllu në konsiderojmë pozitive për këllu bisedime dhe negocime, kjo është gjitha. Po, zërëshe, ju a jeni d'akord, zoti Shej, me qëndrimin e kryetarit Partisë Demokratike, Lulzim Basha, për bojkot, apo do të futen në zgjedhje? Ne jemi d'akord me qëndrimin e zotit Basha, jemi gjithë bashkë, po zotit Basha nuk është se marri qëndrim për bojkot. Në thonë edhe zotit Basha, si gjithë tjerët, në më thonë e shikon zgjidhjet në negociatët, sigurisht në atë që kemi kërku gjithë në një pozit të re, në më thonë, në raport me votën e lirë dhe të dashë. Kjo është gjitha, këtë kemi kërku dhe miqve Amerikanë, këtë shpresojmë që të marim në ditë ashme negociata. Ose do jetë mundur, kjo është do jetë mundur, sigurisht që aty pozicionet e morë, aty kanë qenë për i mojsh, mund të vazhdojnë edhe prapë. Pra, do duhet të theksonim edhe njerë, zoti Shej, ju si forcë politike do të vjonit të qëndroni me mendimin e Partisë Demokratike dhe zotit Basha për të mos marrë pjesë në zgjedhjet e 18 qershorit. Pra, do i bashkojni forcës më të madhe politike të opozitës? Normal, me atë që kemi qenë dhe të shqitë, s'ka nuk do në një gjë re që të mbajmë një pozicion të ri. Kur në do një gjë re që kemi shpresë edhe janë dytë, dhe do të mbajmë një pozicion të ri. Që do sot në gjëre, s'ka ndonë për gjëre. Që ose zoti me, a i kërë rama thot që i këtu jemi me datë 18 e gjëre, me thonë që i këtu s'ka asë gjëtë të rejë dhe ne nuk jemi se mbajmë pozicion të rritë. Po, zoti Shej, gjatë takimit që partit aleate, pra ishtë edhe ju pjesë e këtyre partive, që zoti i zhvilloj me kryetarin Partisë Demokratike Lulzim Basha, a ka pasur ndo një zë kunder nga ndo një forcë politike djath, pra aleat me Partinë Demokratike, që kërkojnë të hynë zgjedhjet e 18 qershorit? Ja, absolutisht, ja, gjithë e në abuzë, qëndrimi ka qenë shumë konstruktiv, ka gjithë palët, 5-6 partisa jemi aty, dhe me thonë, bashkë me zotin Basha, dhe me thonë, gjithë jemi shpresën që do në letë hapsira, negociohet për një zgjidhje tjetër, jo kjo që na afrohet sot. Sot na është afru muri i datës 18. Ne nuk na përqenë kjo punë, dhe këtë mund të mbajnë për vetë të tjore. Mund të vazhdojnë qëtësisht edhe për ne. Po, zotë Shej, ju përmendet pak më parë gjatë kësaj zese bisedës bashku për mundësin e lënjës e një dritaret hapur për negociata. Qëfar në kuptonë ju me këtë dritaret hapur? Zotë Shej, në unë, që të mos i para gjykojmë negociatat, në këtu kemi shansë dhe nga 2-3 dita, nuk e ditë sa mund tjetë a fati kësaj punë, për të negociu një datë tjetër zjedhort, kushtë tjera nga këto të sotë, dhe thëmë, kjo është paka shumë felbi i kësaj punë. Unë në rojë që vazhdoj për sëmbare këtë raponë. Si gjithë mos i para gjykojmë, të s'ka nevoj për detaje për qërë, se kjo është një proces negociata shumë. Një brumë të pardur bënd bukë kërgjë birë, kjo është gjithë. Po, janë negociata këto që do të meren me pranin e faktorit politik vendas, apo do të vjot edhe me pranin e faktorit ndërkomtarë? Ta që i këtë nuk e di, duhet me bashën vetë, këto dhe është. Kajsa, që e ditë me thënë, mbërënda këti, që të është raportë që i kemi në palët me partinë demokratike, po i qëndërëmë, po ju informojmë, dhe me thënë, vjetë përgjishëm, se që andohë unë, të që të zduhet me pas një kuriozitet morbos, se që tha kuj dhe që tha i, sepse në vend që të bëjmë mirë, bëjmë keqë. Dhe të kemi ka për të marrë vërshë dhe për të grindur prapë, të nevojë. Po, zërëshe, edhe një pyetje,
A pati thirrje nga ana e Zotit i në takimin që ju patët që të merrni pjesë në zgjedhje? Zoti Li ishte një diplomat karrierës i tillë sigurisht që i din ato limitet e vet. Ato që dha zyrtarisht, më thonë që gjithse kush mund pare lirë, me liri pozicionin e vet, gjithse kush sigurisht mban edhe përgjegjësitë e vet, kjo është. Më konsideroj takimin më të vlefshëm të këtyre ditëve, që të është muajt fundit nga kjo pikpam. Kuptoj. Do të shaj, unë falenderoj për këtë prononcim që dha drejt për së drejti për Raport TV. Ishim të ndërruar të shikues në të lidhje të drejt për drejt telefonike në këtë prononcim për Raport TV të zotit Dashamir Shejn.